Të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin e radhës në studion e Hapur. Tema për këtë edicion është Dita ndërkombëtare për eliminimin e dhunës ndaj gruas, e cila në fakt shënohet me 25 nëntor dhe morëm shkas këtë ditë për të diskutuar për luftën që bëhet në Kosovë për të parandaluar dhunën ndaj gruas, nënave, vajzave, motrave tona. Për të biseduar për këtë çështje me mua në studio është koordinatori nacional për mbrojtje nga dhuna në familje, njëherë zëvendës ministri i drejtësisë, zoti Naim Qelaj, si dhe është ftuar po ashtu edhe Adelina Berisha nga rjeti grave të Kosovës, por ajo sapo të arrijë në hapësirat e RTK-s do të inkuadrohet në emision. Mirë se erdhët, zoti Qelaj. Mirë se gjetëm. Atëherë, çfarë kemi bërë në Kosovë deri tani? Si po shënohet kjo ditë dhe çka keni planifikuar në vazhdim prej aktiviteteve? Unë fillimisht ju falenderoj për ftesën me qenë pjesë e emisionit këtë mëngjes, edhe mund të them me kënaqësi që Kosova po bën përpjekje të vazhdueshme për me fuqizu pozitën dhe rolin e gruas në shoqëri, në përgjithësi, si në politikë, vendimarrje në politikë, në sferat e biznesit, ekonomisë, por në rand të parë ka kriju një infrastrukturë shumë të mirë ligjore dhe bazë për nga mund të rrjedhin pastaj krejt të drejtat dhe realizimi këtyre të drejtave për barazi gjinore në shoqërinë tonë. Megjithatë, nuk duhet me harru që kemi dalë nga një shoqëri patriarkale, nga një situatë ku Kosova ka qenë një intervenët më të varfra të rajonit. Pastaj e kaluara jonë historike nuk është që ka tregu ndonjë rritje ose ndonjë vlerësim të pozitës së gruas në shoqëri, përveç respektit që e ka pas qoftë si nanë, si motër, si vajzë, si bashorte, por roli i saj në vendimet që i merr shoqëria jonë, ose si në familje, ashtu edhe në skenën politike, nuk është që ka qenë në nivelin e duhur. Tani jemi me një situatë kaj tjetër, shoqëria jonë është vedisu, ka kriju një bazament të fortë, është ndryshu mentaliteti dhe është kuptu që gruaja është e barabartë me burrin, megjithatë vetë fakti se sot kemi rrjetet të organizuara të grave që luftojnë për drejtat e tyre, në kupton që ne duhet bëjmë akoma punë dhe nuk është niveli të cilën duhet jetë. Pikërisht, si është qasja në drejtësi e viktimave të dhunës në familje, sidomos e grave, vajzave? A kanë qasje të lehta ato? Po, tash po flasëm për dy segmente, barazia gjinore dhe dhuna në familje. Në fakt, konventa Stambollit një farë mënyre sikur i barazon këto dy çështje. Megjithatë, nëse flasëm për qasjen drejtësi të viktimave të dhunës në familje, atëherë pa dyshim mund të them që institucionet e Kosovës kanë bërë një avancim shumë të madh në këtë drejtim. Fakti që para 2 ditësh kaloi në parlament kodi i ri penal ku dhuna në familje u përcaktu si vepër e veçantë penale, nënkupton seriozitetin me cilën është duke u qas klasa politike tashme dhe kjo qeveri rregullimit të pozitës së gruas dhe sidomos luftimit të dhunës në familje. Në gratë, femrat, vajzat tona, nënat, motrat tona kanë qasje të lehtë në institucionet ku i ofrohet mbështetje dhe siguri, i jepet edhe ndihmë për rastet të cilat i paraqesin. Megjithatë, vetë fakti që kjo dhunë ushtrohet në familje ka si të themi ndjeshmërinë e vet. Në fakt, institucionet tona mundohen me i plotësu kriteret dhe kushtet që janë përcaktuar në botën perëndimore dhe në botën e civilizuar. Në fakt, këto jemi të e bë me një dinamik shumë të madhe, sidomos kohëve të fundit. Kosova është drejt finalizimit të legjislacionit që është në harmoni të plotë me konventin e Stambollit, edhe pse këtë konvent nuk e kemi pjesë të legjislacionit aktual. Megjithatë, pjesë e legjislacionit aktual është konventa kundër diskriminimit të çfarëdo forme në baza gjinore dhe në këtë drejtim shteti jonë është duke bërë mjaft punë të mirë. Për më qenë shumë konkret në pyetjen e juaj, institucionet që ofrojnë shërbime dhe japin siguri dhe mbrojtje viktimave të dhunës familje, në radhë të parë është policia, pastaj janë mbrojtësit e viktimave, prokuroria, gjykata, qendra për punë sociale. Pra vreni që është një sër institucione që i ofrojnë ndihmë dhe mbështetje grave dhe viktimave të dhunës. Pikërisht, ju e cekët pak edhe mentalitetin patriarkal, kjo është një për çështjeve që desha ta diskutoja pak më vonë, por me që e cekët po diskutojmë edhe tani, a kemi arritur që të zhveshemi nga ky mentalitet
në një përqindje të caktuar, sepse kemi parë që ka shumë raste të dhunës në familje të cilat kanë përfunduar me fatalitet, me vrasje, qoftë të grave, por edhe të fëmijëve. Tash po flasëm për dy aspekte, unë s'paku e shok kështu, po flasëm për mentalitetin e tanishëm, por gjithmonë duke krahasu si ka qenë dikur shoqënia jonë. Nëse e krahasojmë të kaluarën, atëherë vërtet mund të mburemi me të arriturat që kemi pas. Qoftë si institucione, qoftë si shoqëninë përgjithësi, sepse vetë rritja e shkallës së arsimimit Gruas në shoqërinë tonë ka rritë edhe ka forcu pozitën e saj, edhe rolin që e ka. Pastaj dimensioni tjetër është se sa ne si shoqëri kemi arritë përmes politikave parandaluese dhe vetëdijsuese me ndiku në përgjithësi në çdo shtresë të shoqërisë ose në çdo familje me kuptu rolin dhe rëndësinë që e ka barazia gjinore. Këtë pjesën e dytë, në fakt, neve na duhet edhe më tepër punë. Unë prej momentit kur e kam pranuar pozitën e koordinatorit nacional, nuk është kohë e gjatë, tash bën një vit, kam pa që institucionet në të kaluarën kanë punu shumë në këtë drejtim, edhe ne jemi ndoshta vendi më i avancuar në drejtim të legjislacionit, sepse kemi një sër ligjesh që mbrojnë të drejtën dhe e gruas dhe barazinë gjinore të saj. Për shembull, Kosova ka fut mbrana kushtetutës vetë konventën ndërkombëtare. Dhe mund të themi që është një prej kushtetutave më të avancuara në botë, sepse me automatizëm e një si ligje të zbatueshme bile ju jep edhe prioritet zbatimit të dispozitave që kanë të bëjnë me drejtat dhe liritë e njeriut, e që rrjedhin nga konventat ndërkombëtare, siç është konventa për drejtat e njeriut, pastaj edhe konventa tjera që vërtet janë shumë të avancuara sa i përket respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut. Jo mund të thoni pse po e lidh tash dhunën familje barazinë gjinore me drejtat e njeriut. Unë konsideraj... Aty është piknisja. A mund ti të bëjmë diçka më shumë që të edukojmë dhe të informojmë, të ndrojmë këtë mentalitetin patriarkal që buri i shtëpisë si ka fatin e të gjithëve në dorë, qoftë edhe të vajzave, po edhe të gruas edhe gjithë familjes, sepse kemi shumë raste që pikërisht nga pabarazia gjinore, nga tendenca për të qenë kryesori në familje, ai që udhëheq, ndodhin edhe këto probleme, dhuna dhe mospajtimet. Nuk është vetëm ky faktor që ndodh dhuna në familjet tona. Dhuna në familje ndodh për arsye tjera, janë edhe aspekti social ekonomik, është edhe aspekti arsimor, kulturor, pastaj është mentaliteti për cilën veç diskutuam më herët. Vërtet jemi duke bërë përpjekje maksimale me ndryshu, tu fillu prej mentalitetit të shoqërisë, pastaj edhe aspekteve tjera. Rastet e dhunës, sidomos ato me fatalitet që kanë ndodhur në kohën e fundit, jemi të vetëdijshëm që kanë ardhur si rezultat jo vetëm i ndonjë lëshimi apo neglizhence, por kanë ardhur si rezultat i shumë faktorëve që kanë sjellë deri te një pasojë e tillë. Institucionet tona sot kanë mekanizma mbrojtës dhe parandalues, mirë po këto nuk janë të mjaftueshme që me evitu në mënyrë të plotë ose me zhdu këtë dhunë. Fatkeqësisht në krejt botën ndodhin këto raste, por ne nuk duhet të justifikohemi me këtë fakt. Ne si shtet kemi për obligim që çdo qytetar i Republikës Kosovës me i garantu sigurinë dhe jetën e tij. Pra në këtë rast, pavarësisht dhe pa marrë parasysh gjinin, moshën, racën, nacionalitetin apo çfarëdo elementi tjetër apo përkatësinë fetare. Megjithatë, tradita dhe botkuptimet tona kanë pas një rol shumë të madh, sepse në fakt gruaja sot duke qenë jo në nivel të barabartë me burrin, padyshim që nuk është në gjendje që mënyrë të pavarur dhe vetë merr disa vendime, sidomos kur kemi edhe një lloj pabarazie ekonomike, e cila diskutojmë këtë gjitha, edhe pabarazinë ekonomike dhe mënyrën e të vepruarit. Tani do të lidhemi me kolegen tonë, me Trendelina Ramadani, e cila është tek Policia e Kosovës, atë do të zhvillojë një intervistë pikërisht për temën për cilën jemi duke diskutuar. Atëherë Trendelina, përshëndetje dhe linja për ty. Faleminderit Albresha, ne jemi tek Policia e Kosovës me Tahire Haxhollin, shefe e sektorit për parandalimin e dhunës në familje në nivel vendi, me të cilën do të bisedojmë për këtë 16 ditë ku do të ketë aktivitete të shumta për parandalimin e dhunës ndaj grave dhe për statistikat që ofron Policia e Kosovës. Përshëndetje zonja Haxhollin. Përshëndetje. Atëherë, a mund na thuash fillimisht, jeni pjesë e kësaj fushate që ka filluar dje kundër eliminimit të dhunës së grave?
Po të gjitha institucionet edhe policia Kosovë është pjesë e fushatës kundër dhunës në familje, dhunës në baza gjenore. Mirë po ne me aktivitetet veçanta kemi fillu qysh me 3 nëntor, ku kemi pas fushata vedisuse parandaluse për dhunën në familje, të cilët janë marrë në 8 rajonet policisë Kosovës, 8 qytetet kryesore, ka fillu me Prishtinën dhe ka përfundu me Prizrenin, ka qenë një fushatë e cila është mbajt në sheshin e Hapur, ku kanë shpalos aktivitete edhe policia, edhe nxënësat, edhe institucionet tjera, dhe ka qenë një fushat pak më ndryshe se hera tjera, për shkak se në shesh kanë pas mundësi të kenë qase, të marrin pjesë edhe të gjithë qytetarët, ku është bathirë të jenë pjesë edhe ata, edhe ka qenë një ngritje mjaft e mirë e vedisimit parandalimit e dhunës familje, për shkak se kemi marrë komente, janë afru, kanë marrë pyetje, kemi shpërnda broshura dhe tjera. Kështu përse është mbajt kjo para 16 ditë aktivizmit, për shkak se këtu 16 ditë, po ka mjaft aktivitete për fushat, dhe kështu që vëmendja dhe përqendrimi edhe i qytetarëve dhe institucioneve pashtë më i ngushtë, dhe ka mundësi që nga një herë dhe vetë fushat aktiviteti e humbe efektin asaj që ka që organizohet. E ne ashtu e fillum para se 16 ditë. Mirë po edhe çdo aktivitet edhe tash policia e Kosovës është pjesë e fushatës me prezantime për rolin e përgjithësisë të policisë, gjithashtu me Klardin e kemi një aktivitet i cili do të marrë pashtu në Prishtinë, ku do të prezantojmë policia me broshurat e veta, me aktivitetet e veta në parandalimin e dhunës në familje. Zonja Gjolli, mund të na thuash sa është e përhapur kjo dukuri negative tek ne në Kosovë në bazë statistikave që posedon policia e Kosovës? Bazë statistikave që raportojnë raste në policinë e Kosovës, gjithë recekja atë që raportohen, se gjithsesi që numri duhet të jetë më i lartë në ambiente në shtëpi, mirë për raportimi duhet të jetë më i ulët, për shkak mentaliteti, për shkak shumë rrethana që i dim, mirë po këtë vetë, vetëm këtë 9 mujor kemi më shumë raste se gjithë vitin e kaluar që kishte rast. Pse është ngritë raportimi raste dhunës në familje, ndoshta është kjo për shkak ngritjes vedisimit, për shkak besimit të institucioneve, apo në 9 mujorin që kemi mbledh statistikat e kemi 1129 raste dhunës në familje, ku prej këtyne janë 7 raste të vrasje të rënd, 7 viktima janë gradë, me thënë edhe një është fëmijë, e cili dihet në gjako. Prej këtyne 1052 persona kanë qenë të arrestuar dhe 1052 raste janë proceduar me raste penale, me kallëzim penal në prokurorinë themelore kompetente rajonale të gjithë Kosovës. Domethënë, krahasuar me vitet e kaluara është rritur numri i raportimeve, mirë po nga përvoja që ju keni është rritur edhe si dukuri, është dukur përdorur dhunat e gratë në për familje? Unë mendoj që është rritë numri i raportimit raste dhunës familje, këtë e cekë për shkak se të gjitha ato gratë të cilat kanë ardhur dhe kanë deklaru për dhunën të cilën e kanë përjetu, po thuj se kanë tregu se kanë dhunë me vitet tana. E kështu që kjo dhuna ka ndodhur, ka qenë ekzistente dhe ka qenë e vazhdueshme, mirë po raportimi ka qenë i heshtur. Dhe kjo mendojmë se është ngrit raportimi i rasteve dhunës familje, se dhunë ka gjithkund botën, po ashtu ka dhe në Kosovë. Ndoshta është rrit pak dukuria për shkak edhe në faktoreve, pak kushtet ekonomike tani dhe rrjetet sociale, lojrat, bigjoze, përdorimi i substancave, përdorimi i alkoolit, edhe këto janë disa që me zhvillimin e havshëm të teknologjisë, gjithashtu edhe dhuna në familje, po ka ngritje. Atëherë mund të thuar cilat janë masat që ndërmerr policia ndaj atyre që kanë përdorur dhunë ndaj grave? Policia është e para nga institucionet edhe e fundit e cila që përcjell rastin e dhunës familje. Prej momentit kur e merr informatën dhe intervenon në rastin e dhunës familje, mandej në dërgimin e saj të mjeku, me dërgimin e saj të strehimorja, me dërgimin e saj në shtëpinë për ekzekutimin e urdhrimbrojtës, në seanca, prokurori, gjykat, po ashtu edhe ku ka mundësi, gjithëherë përcjell, po ashtu edhe të njoftoj me drejtat e saj ligjore, edhe dërgon të institucionet të cilat i njofton për të drejtat, se është një viktim që ofron shërbime për ndihmë juridike falas. Është e para dhe e fundit që e përcjell rastin e dhunës në familje. Ka kapacitete të ngritura, ka mbajt trajnime, tani veç po thuj se kemi 15 dhoma miqësore për intervistimin e dhunës familje. Kjo është ngritur në bashkëpunim me organizatat ndërkombëtare dhe ashtu edhe vendore.
janë kriju kushtet në mënyrë që viktimat e cila i drejtohet policisë të njetë rahat dhe të njetë e sigurt dhe e mbrojtur. Atëherë ndaj viktimave për viktimën ofroni mbrojtje, por çka ndodh me personin që ka përdorur dhunë? Po personi ka se është një numër mjaft i lartë i cili është ngrit kallëzime penale nga policia, po ashtu edhe kanë qenë të arrestuar për veprën penale të cilën e kanë kryer mbrana familjes ndaj gruas ose ndonjë antari tjetër familjes. Kjo gjithashtu janë edhe masa mbrojtëse të cilat nëse personi i cili ka kryer një vepër penale brenda dhunës familje ka qenë ndikimin e alkoolit, ka qenë me tmeta psiqike apo sociale dhe në ndikimin e substancave ka mundësi që të shqiptohet një urdhër, një masë mbrojtëse në trajtimin e detyrueshëm këtij personi, në mënyrë që këta persona të evitohet kjo dukuri të cilën kjo smundje pothuajse e varfshmërisë që kanë dhe të kthehen te dobishëm në familje. Kur ajo vërtetohet se dhuna në familje shkakton në ndikimin e këtyne, atëherë munden që t'i japet një trajtim i detyrueshëm nga mjekët kompetent dhe ata të kthehen detyrueshëm. Po nëse përsëritet dhuna, kemi pasur një rast i tillë ka qenë para disa viteve ku familjarët kanë treguar që bashkëshorti e ka përsërit dhunën vazhdimisht dhe policia e ka liruar atë person derisa ndodhe edhe vrasja. Çka bëni në rastet kur përsëritet dhuna? Kemi rastet e cilat edhe përsëriten për shkak se edhe gruaja për shkak gjendjes ekonomike diktimit e cila është varur prej dikujt tjetër ta asiguroj ekzistencën e saj, ajo detyrohet të kthehet në objektin e dhunës dhe përsëri fillon dhuna, është një qark e dhunës e cila ndoshta një kohë pajtohen, fillojnë jetën normale, po prapë ata fillojnë me dhunë. Edhe kjo është detyrimi se duhet me pas programe të veçanta, në mënyrë që këto viktima të rehabilitohen, të gjejnë një punësim, të jenë të pavarura prej dikujt tjetër, në mënyrë që ato të vazhdojnë jetën normale me fëmijët e tyre. Për shkak se qëndrimi në objektin e dhunës, përveç që i shkakton probleme gruas e cila është direkte e dhunës, ju shkakton shumë probleme dhe fëmijë, sa ata fëmijë e përjetojnë dhunën në mënyrë indirekte, ku ndikon në zhvillimin e tyre psikologjik, social, zhvillimin shëndetësor, edukativ dhe gjitha këto. Dhe këta fëmijë nesër pas nesër, të cilët të rriten e kemë model të jenë ushtrues dhunës apo jenë ata durues të dhunës. Dhe kjo është problemi që të çështja e rehabilitimit dhe reintegrimit kem akoma probleme ne si shtet. Mirë, po kjo nuk varet prej policisë, edhe pse nuk varet prej neve, ne jemi ata të cilët lobojmë në mënyrë që të ndikojmë shumë në reintegrimin e viktimave. Zonja Haxholli, në rastet kur është përsërit dhuna, ju si polici, çka parashë ligji? A është veprë e rëndë penale dhuna ndaj gruas në shtëpi? Po, kjo është një masë rënduese, ku me njëherë më momentin që lajmërohet rasti, është edhe shkelje urdhën mbrojtës, po ashtu është edhe vepra cila është shkaktuar në sashlindem apo ngacmim apo kanosje, kontaktohet prokurori kujdestar dhe me autorizimin e prokurorit mund të ndalet në qendër të mbajtjes, por shkak se policia e ka 6 orë të cilin e man, pastaj 48 orë janë vetëm me autorizimin e prokurorit. Dhe interpretimi i drejtë duhet të bëhet përmes policisë edhe prokurorit, në mënyrë që personi të ndalet nëse ka elemente që duhet të arrestohet dhe të ndalet dhe pastaj me kallëzim penal të procedohet në prokurori. Kur thashë ka bën një punë mjaft mirë policia, do me thonë prej 1129 raste, 1050 raste veçin hetu këtë raste, marë masa në mbrojtëse dhe jenë procedu me kallëzim penal në prokurorit themelore. Ndër faktorët kryesor që viktimat po i shtyjnë një farë forme të kthehen tek dhunuesit është gjendja e rëndë ekonomike. Edhe gjendja e rëndë ekonomike edhe nga një herë dhe mashtrimi i vetë kryesit ndaj viktimës i cili e premton se ka qenë një dhunë dhe nuk do të ndodhë ma. Këtu janë ndoshta edhe disa dhe faktori tjetër, për shkak gjendjes ekonomike, për shkak fëmija problem se ku të rriten, qyshtet, mos të rriten me babën. Janë këto disa deklarime këto që imponohen viktimes me vullnetin, jo vullnetin e saj, me vullnetin e saj të keq të detyrohet të kthehet prapë në objektin e dhunës dhe prapë të merret me procedura polici, prokurori, gjykatës tremor dhe këto. Po ju si policia e keni për obligim ta përcjellni pastaj atë familje ku një herë është përdor dhunë? Po, kur thashëm ne jem të partë edhe të fundit, e kemi edhe obligim ligjor me ligj për mbrojtje kundër dhunës familje edhe ekzekutimin e urdhave mbrojtës, po ashtu edhe përcjelljen apo shoqërimin e viktimës në marrjen e saj gjëra personale që i duhen shkojmë në shtëpi,
edhe me se si ka fillu e gjendja, është sa nuk problemi edhe këto. Ne e kemi obligim momentin e parë që e shumë që është një dhunë duke ndodhë, ne më njëherë e fillojmë rastin edhe pa pëlqimin e viktimes. Obligative ka policia Kosovës që rastet më njëherë të inicoj dhe të procedojnë në prokurori, asë njëherë mos të pajtoj palet. E kam edhe një pyetje të fundit, duar ta qartësoj. Nëse dhuna është përsëritur, a burgoset ai person? Sepse nuk e di pse nuk është e qartë në opinion çka ndodh në këto raste dhe po përsëritet dhuna. Unë e përma në ato termin ligjor se është tash ka masa renduse. Do me thonë që shumica e tyne, ndoshta 90% të cilët e kanë përsërit dhunën, e kanë shkeli urdhën mbrojtës, janë masa renduse që gjithsesi që duhet burgoset, nëse ka elemente. Po sigurisht kur ka masa renduse edhe burgoset, po unë i them ata që është kompetence jonja që ndalin në qendrën e mbajtjes, do me thonë, për 28 orë. Pastaj me kallëzimin penal dhe me personin cili ka dyshohet ka kry veprën e penale, dërguhet në prokurori. Dhe prokuroria dhe gjykata i vazhdojnë andaj procedurat e tyne. Atëherë, a është rritur numri ku mirën masat e rënda ndaj personave që po përdorin dhunë? Po është rritë. Dëbani se edhe shqiptimi urdha mbrojtës, edhe ekzekutimi urdha mbrojtës, po thuj se në vitet e fundit bëhet 100% me afatin kohor, edhe ashtu si që kërkohet. Nuk të di unë akoma ndonjë urdhë mbrojtës që ka kërku një viktim e cila ju ka refuzu. Për opinion, edhe policia e Kosovës, jashtë punës gjykatave dhe gjatë vikinde mund të alëshoj urdhë mbrojtës në mënyrë që viktimat mbrohet edhe kur gjykatat nuk punojnë. Faleminderit shumë për gjitha këto informata që i dhatë për shikuesit tanë. Faleminderit edhe për juve. Atëherë, Albresha? Delina ishte një intervistë mjaftë, po, faleminderit edhe ty dhe zonjës Haxholli për intervistën. Atër ne po vazhdojmë aty ku e lam, zoti Qelaj, e cekëm që tek pavarësia financiare dhe ekonomike, ajo ndikon shumë që rastet të trajtojnë si duhet. Çfarë mbështetje sociale i ofrojmë ne? Cilat janë programet tona dhe sa janë ato shtëpitë strehuse themi të dëshirueshme ndoshta në disa raste? Fillimisht nuk muj pa e thonë që policia bën një punë shumë të mirë. Dhe falenderoj pikërisht zonën Haxholli, e cila vërtet ka punu shumë dhe ka dhënë shumë, po jo vetëm zonja Haxholli, edhe krejt institucione tjera kanë në mesin e tyre personalitetet të tilla se zonja Haxholli që vërtet e kanë avancuar në një stad tjetër pozitën edhe barazin gjinore, pozitën e Gruas dhe barazin gjinore të saj. Pavarësia ekonomike, fuqizimi ekonomik është njëri ndër faktorat që në mënyrë shumë direkte, drejt për drejt, ndikojnë në parandalimin e dhunës në familje. Askush nuk ish me duru dhunën nëse kish me qenë e pavarur ekonomikisht. Shpesh herë ndodh, për arsye ekonomike, për arsye të strehimit, për arsye të mundësisë për me mbajt familjen, këtë rast fëmin, ban që viktimat të durojnë dhunën, dhe unë kam pa raste ku në fakt kanë qenë shumë shqetësuese brenda një familje që janë raportuar 25 raste të përsëritura, dhe të 25 herë është përsëritur dhuna që u shtruar në atë familje. Si procedon personat që të dhunojnë familjen, qoftë gratë, vajzat e tyre, fëmijët? Si procedon ata se përmendike që ka masa rënduse nëse ka recidiv ose përsëritje? Institucionet tona ato që është në ligj zbatojnë. Jo çdo herë plotësojnë kushtet që kryerësi i dhunës familje me qëndru gjatë në paraburgim, sepse edhe mbajtja ndalim, si që përmendi zonja Haxholli, po edhe paraburgimi ka një limit kohor, ka një kufi dhe është përcaktua, po është rregulluar me ligj, edhe kjo formë si themi e sigurisë për mos me artë përsëritja veprës penale, dhe shpesh herë mund të jetë rrethon për caktimin e paraburgimit pikërisht fakti që ka rrezik me përsërit vepra. Nuk është vetmi mjet ose nuk është mjeti më i mirë për me parandalu, me resocializu kryerësin e dhunës që mbas me ushtru ma dhunë. Tu dashta me talë për shembull tek personat cilët ushtrojnë dhunë. Zonja Haxholli përmendi që në ndikimin e gjërave të ndryshme ose substancave narkotike, alkoolit, por po flasim te rastet kur nuk janë në ndikimin e këtyre substancave. Atër këta persona rehabilitohen edhe pas burgosjes ose pas vuajtjes së burgimit, në mënyrë që edhe këta kur të dalin persona të ndryshuar, mos të dalin që pastaj me zispresin që dalin nga burgu dhe të vazhdojnë
me avazin e vjetër? Në fakt unë kam vrejt një diçka shumë interesante në vizitat që kam pas në prokurorin, gjykata dhe në polici. Kam vrejt që të gjithë këto institucione kanë adresu një problematik dhe kanë thonë që në Kosovë mungojnë programet e mirëfillta sociale për trajtimin e kryesve të dhunës, sidomos te ata që kanë këto probleme. Do thotë varfërinë nga substancat narkotike dese apo që kanë çrregullime të çfarë do natyre, qoftë ato mendore apo psikosociale. Ne kemi qendrat e shëndetit mendor, kemi institucionet ku trajtohen këto raste, mirë po në Kosovë deri me tani nuk është krijuar një këshillimore për trajtimin dhe rehabilitimin e kryesve të dhunës familje të pas parasysh ndjeshmërinë që e kanë këto raste. Ju më herët e përmendet edhe strehimoren. Edhe strehimoria nuk është zgjidhja më optimale ose më e mira e mundshme për me siguru një mirëqenie ose me siguru sigurit plot viktimës së dhunës në familje, sepse në rënd të parë strehimoret kanë një afat kohormëre në cilës mund qëndran viktima dhe pastaj viktima një farë mënyrë mbetet pa mbështetje nga ky institucion. Në këtë drejtim shteti duhet bëjë më shumë përpjekje. Qeveria duhet të angazhohet më tepër kundër dhunës në familje, por a kemi ndonjë një program të veçantë e cila e bën pastaj një farë mënyrë riprogramimin e jetës së këtyre familjeve, grave, vajzave, se ka dhunë edhe të prindër që ushtrojnë ndaj fëmijëve të tyre që janë vajza ose edhe djem. A kemi program që ndoshta t'i pavarësojmë ata, të ketë mundësi të punësohen, t'ju jepet prioritet? Ju bështën e atë shumë pyetje sa nështë këj format e emisionit nuk ishme na dalë edhe 10 emisionet tila mi majtë dhe mi diskutu këtë të tema. Për vrej informimin e plot që e ki për këtë rast dhe besoj që edhe opinioni publik dëshiron me i ditë këto. Është fakt që ne kemi një strategji kontare kundër dhunës në familje, e cila është hartu në fund periudhës fundit vitit 2016 dhe plani saj veprimit është deri në vitin 2020. Në këtë strategji kombëtare janë parashiku ose janë para po krejt këto dilema, pyetje, probleme, shqetësime që ju po ngrit njësat. Është para po dhe forma edhe mënyra reintegrimit të viktimave, edhe fuqizimi ekonomik e tyre, edhe strehimi, edhe parandalimi, edhe luftimi i kësaj dukurie, megjithato do një koordinim shumë të madh. Pikërisht në kohën kur është menduar që zëvendës ministri i drejtësisë duhet me qenë dhe koordinator nacional kanë pas parasysh këtë fakt, sepse duhet politika duhet të ndërhyjë për me rregullu përmes legjislacionit dhe përmes strategjive dhe programeve të qarta dhe sociale dhe ekonomike dhe politike me rregullu çështjen dhe pozitën e viktimave të dhunës në mbrojtje dhe në siguritë saj. Megjithato, kam vrejt një mangësi që ka pas deri me tani dhe unë jam bashkë me ekipin që punoj mendimin e pazaventshëm të shoqërisë civile dhe agjensive që janë të na ndihmuar në këtë drejtim, jemi në fazën e një krimit të një database, bazë të dhënave të integruara për rastet e dhunës në familje. Po e them këto me një qëllim të caktuar. Ne po flasëm për rastet e dhunës familje, po flasëm për punën e policisë, po flasëm për procedurat që i ndërmerr qoftë prokuroria, qoftë gjykata, me dënimet që i shqiptan, masat shtrënguese ose masat e dhunshme që i merr shteti për mosmarrje me akeqja, siç ndodhi me rastet edhe të këtij viti. Megjithatë, nuk kemi arrit me bën një analizë mirëfillt, një analizë shkencore, një analizë mbi bazën e fakteve që i kemi grumulluar me e pase pse kemi rritje të madhe të numrit të rasteve të dhunës në familje. 1300 raste të raportuara është shqetësuese. Një shifër alarmante. Është shqetësuese. Dhe kemi raste të cilat kanë përfunduar dhe të vdekura, për shembull edhe gra dhe fëmijë. Kemi rastin e fundit në Gjakov ku babai vret gruan dhe vajzën e tij, por edhe rastin e një në Kamerisë që e vrau fëmijën e tij djalë. Ai ishte gjinis Kundër, por kjo flet për mentalitetin patriarkalende që dominon tek ne. Domethënë burri i shtëpisë ai vendos dhunën, të tjerët u guxojnë të ndërhyjnë dhe ndoshta institucionet dhe shoqëria duhet të ndërhyjnë në një formë tjetër, jo vetëm përmes policisë, por edhe përmes vedisimit. Pikërisht për këto krijimi i databazës ka me ndihmu shumë institucionet, sepse kemi me pas për herë të parë një analizë plot për shkaqet dhe faktorët që ndikojnë marrëdhënie tek kjo dhunë.
Sot ne flasëm për shifra, por nuk dim se pse ndodhin këto shifra. Në fakt, policia jep raport për 1.100 dhe 1.300 raste në vit, dhe po nëse e krahasojmë për periudhën 20 vjeçare prej si ka filluar më raportu për këto raste, i bjen që kjo shifër është më së alarmante, sepse nëse në vit është një mesatare për 1.000 rasteve Dhunës për 20 vite i bjet janë 20.000 familje të atakuara nga ky fenomen shumë i keq të pas parasysh. Dhe i bjen një përqindje konsiderueshme e popullatës. Pikërisht, po edhe më të rëndë bën situatën kur e kemi parasysh ku ndodh kjo dhunë. Ndodh në vendin më të sigurt njeriut, në vendin ku njeriu pret mbështetje, pret për kraje, sepse familja në fundit për shoqërinë tonë është diçka sublime, vlera saj është e pakrahasueshme me asnjë vlerë tjetër, krahasohet baraz me jetën, do thotë drejta për jetë dhe drejta për me jetu në një familje ku nuk ushtrohet dhunë, po ku sheh perspektivën tonë dhe mbështetjen në gjitha aspekte është një drejtë patjetërsueshme. Po kthejmë prapë te ideja databazës. Kohët fundit jemi mësuar me pa shumë ide të tilla. Dhe ndoshta mendohet se është bërë demode, ose është bërë si rutinë, është bërë si modë. Jo, megjithatë është mirë të ditë origjina dhe pastaj të punohet në atë drejtim, jo se që duhet të punohet edhe në programin, në koordinimin e mekanizmave cilët mund të jenë funksional, që të kemi mundësi të koordinohemi më mirë dhe të kemi një program social më adekuat për rrethin dhe për situatat. Në fakt unë duke i falenderuar ekipet që më mbështet, janë agjencitë e Kombeve të Bashkuara, janë OSB-ja, janë shoqëria civile, rrjeti i grave të Kosovës dhe shoqëria tjetër. E kishim dëftuar, por kush e di se çfarë ka ndodhur në zonën me Adelinë. Po mos e mohu asnjëherë dhe mbështetjen që e kam gjetur nga Ministri i Drejtësisë, nga vetë Ministri dhe Kryeministri i Republikës Kosovës. Unë kam arrit me këtë ekip me kriju një bazë të thanave shumë unike, ndoshta më i bequjtë dhe diçka shumë origjinale. Në fakt ne po krijojmë një databazë të mos e imituar asnjë shtat tjetër. Çka përfshin databaza? Ja kemi përshtat nevojave dhe kërkesave që i ka shoqënia jonë. Do thotë kemi adoptuar diçka që është nevojshme dhe është në shërbim të qytetarëve tonë, po edhe të institucioneve ligjzbatuese që kanë me zbatu ligjin edhe në parandalim edhe në siguri për të këto raste. Fillimisht databaza përmban të dhanat për secilin institucion. Do thotë personat që kanë me i fut dhanat në këtë sistem kanë me qenë i larmishëm, kanë me qenë shumë. Çdo zyrtar policor i cili e trajton një rast të dhunës në familje ka me pas mundësinë këtë dhana me i fut sistem. Jo vetëm mundësinë, por kjo ka me qenë edhe obligative për ta, sepse unë kam arrit bashkëbisedim me këtë institucionet edhe me drejtorin e policisë, Këshillin Gjyqësor, Këshillin Prokurorial, me e finalizu një marrëveshje, cilën do ta nënshkruaj më vonë si në formë memorandumi bashkëpunimi, ku të gjitha institucionet do ta kenë për obligim që me i fut dhanat kryesore, që unë mendoj që më vonë do të jenë të nevojshme me bën një analizë gjithëpërfshirëse pse në Kosovë është kaq prezente dhuna në familje. Nuk duhet me harru që në një shoqëni ku ka dhunë në familje, ajo shoqëni është e dhunshme. Ne nuk guxojmë me toleru. Është raportuar kohëve të fundit shumë që ne në Kosovë jemi shoqëri mjaft e dhunshme që vetëm në formë të dëshkimit e njohim të parë, në fakt e njohim dëshkimin fizik. Dhe këto pastaj rezultojnë me gjitha këto që kemi, por duhet të diskutojë edhe diçka tjetër. Nga dje ka filluar agjencia për barazhi gjinor, ka filluar një fushatë që do të zgjatë deri më 10 dhjetor. Me sa e ditë, në atë kohë, me 10 ose 11 i keni një konferencë rajonale për cilën do të diskutohet. 16 ditë të aktivizmit. Jemi ka fundi emisionit për 16 ditë të aktivizmit është një fushat globale për luftimin ose quhet Stop Dhunës ndaj grave dhe vajzave. Në fakt është fushat që në gjithë botën ka aktivitete të ndryshme në përkrahje dhe mbështetje të barazisë së gruas. Edhe Kosova është në vazhdën e këtyre aktiviteteve, ka shumë aktivitete që do të ndërmerren brenda këtyre 16 ditëve, duke filluar nga dje që ka qenë hapja e fushatës deri në ditën ndërkombëtare për drejtat njerëzit që është 10 dhjetori, kur kam planifikuar bashkë me grupin organizator që është grup shumë i madh ta marrim një konferencë rajonale. Dhe tema do të jetë çështja në drejtësi e viktimave të dhunës familje dhe viktimave të dhunës në baza gjinore. Po, pikërisht dashta vetëm edhe në pyetjen fund dhe sa më shkurt sepse nuk kemi kohë 4 minuta, regjia më bën impresion se kemi lajmet në orën 9, po dashta më të pyet diçka tjetër. Nëse i ndodh një gruaje ose një vajzë që është në familje dhuna, çka duhet të di ajo, cilat janë hapa që ajo duhet të ndërmarrë dhe çka duhet të pres pas atyre hapa?
Para duhet di që vetëm i vend ku duhet të adresohet në rastet e dhunës familje janë institucionet e vendit, është policia. Nga se aty me bindje e them ka zyrtare policore që janë të trajnuara dhe janë shumë profesionale në ofrimin e shërbimeve që japin. Nuk duhet të heshtat dhuna, nuk duhet të mbahet e mbyllur, sepse mbajtja e mbyllur e saj nuk e eviton ata, po përkundrazi është person dhe agresiviteti apo shpërfaqja e dhunës pastaj po ndodh me pasoja shumë më të rënda se sa nëse raportohet në fillim. Unë e vrej tani pyetje që ja bët zonjës Haxholle se çka bëhet me rastet kur kryhet dhuna në familje a burgosen. Nuk parandalohet dhuna në familje vetëm me burgim, parandalohet me vëdësim të shoqërisë që këto raste mi raportu në institucione dhe pastaj institucionet kanë mekanizmat shumëta që mujnë me trajtu çdo rast, secilin rast veç. Edhe diçka nuk besoj është më rëndësi për opinionin me Ditë. Nga përvoja që kanë institucionet tona dhe nga përvoja që ka shoqëria jonë, del se të gjitha rastet ku dhuna është mbajtur e mbyllur dhe nuk është trajtuar. Në fakt, një periudhë është konsideruar edhe si e turpshme me paraqit dhunën, sepse vetë viktima është paragjykuar ose gjykuar nga rrethi ku ka jetuar. Këto po e flas sidomos për viset rurale dhe viset jo shumë zhvilluara të vendit tonë, pastaj ka eskaluar në një vepër penale shumë të rëndë. Dhuna në familje deri sot nuk është kryesje e veçantë si vepër penale, nuk është konsideruar nëse nuk është përcjell me një vepër tjetër penale, qoftë me lëndim, qoftë me kanosje, qoftë me vepra tjera që tash po i përmendi. Ndërsa me aprovimin e kodit të ri penal të Kosovës, çdo presion, çdo shkelje drejtave të gruas paraqet në familje. Zotë Qira, ju faleminderit për kohën, ju faleminderit për informatat që datë për shikuesit tanë, kjo është e koha rezervuar, bile se kemi të i kaluar, atër të ndërruar shikues kjo është e tëra, ju faleminderit për përmendjen tuaj, që ndroni me ne pas pak janë live-et.